Zonja Kurti, mirë mëgjes. Mirë mëgjes. Në këto ditë në fakt kujtojmë një pjesë të lavdishme të historisë së Kosovës, por vëmendja shkon edhe tek jeta të cilën kalojnë sot disa prej ushtarëve të UÇK-s dhe në fakt është e vështirë, duhet thënë. Do të ketë një qasje ndryshe, një program të veçantë nga Lëvizja Vetëvendosje për adresimin e tyre? Gjithsesi, ne kemi pasur një qasje ndryshe edhe gjatë kohës sa ishim në opozitë për atë për të mbrojtur vlerat e luftës UÇK-s dhe kemi pasur, mendoj, adresimin më të saktë deri më tani. Dhe natyrisht që kjo do të reflektohet edhe në qeverisjen tonë, qoftë me mbrojtjen e këtyre vlerave, qoftë domethënë të vlerave të rezistencës sonë, të sakrificës së popullit po ashtu. Qytetarët të Kosovës, të cilët kanë qenë viktima, pra disa prej të cilëve kanë edhe familjarët e tyre të pagjetur, duan drejtësi. Çfarë do të bëhet për të dhënë drejtësi për fatin e të pagjeturve, për të çuar para drejtësisë ata që kanë kryer ato krime dhe masakra në Kosovë? Po bëhen dekada që një popull i tërë kërkon drejtësi, qoftë për fatin e të pagjeturve, për drejtësi për ata që janë më për viktima, qoftë edhe fëmijë edhe një numër shumë të madh. Të gjitha këto kërkesa janë bërë nga njëherë bashkë me Lëvizjen Vetëvendosje. Vetëvendosja ka shfrytzuar çdo hapësirë ku ka mundur, formale, jo formale, për t'i adresuar këto kërkesat, artikuluara më së shumti nga familjarët e viktimave, dhe gjithsesi që është njëra prej shqetësimeve tona më të mëdha, ndjeshmëria jonë më e madhe, dhe do të jenë të adresuara në bazë të kategorive. Një prej çështjeve që ne do të bëjmë është edhe për shembull Muzeu i Krimeve të Luftës. Është pabesueshme që deri më tani kanë kaluar, po bëhen 22 vite, dhe nuk kemi asnjë muze, pra as këtë që kemi pasur në dorë, ndërkaq që mungon edhe adresimi dinjitas institucional dhe kërkesa për drejtësi. Po, Zonja Kurti, një shqetësim tjetër është edhe dëmtimi apo shkuar drejt shkatrimit, duhet thënë, e akullës së jasharajve. Ajo ka degraduar dhe po degradon vazhdimisht dhe kërkohet një plan emergjent për ndërhyrje në të. Po, fatkesisht po, megjithëse duket e pabesueshme, është Kulla është në një gjendje të rënduar dhe ne dimë shumë mirë situatën dhe gjendjen në të cilën ndodhet. Ajo është pra një dëshmi e madhe e historisë vonshme tonën dhe duhet të shërbej për të mësuar gjeneratave të reja, ndoshta fëmijëve që në klasat e hershme shkollore, por duhet të shërbej gjithashtu për të mësuar edhe ndërkombëtarve, atyre që nuk janë shqiptarë, atyre që nuk kanë shumë dijeni për luftën, qoftë për është një dëshmi pra për të treguar për masat e sulmit, për masat e një represioni, e një masakre. A jeshtë këtyre në një vënd peligrinajë në faktë? Po, por edhe për të treguar edhe sakrificat e mëdha dhe rezistencën frymëzuese të një populli të luftës për liri, dhe nuk do të lejojmë në asnjë formë që të bëhet tregues për mungesën e kujdesit të shtetit. Më duhet të ndaj një informacion me ju në kohën kur qeverisja vetëvendosje, pra qeverisja ishte udhëhequr nga vetëvendosje dhe kishim për kryeministër zotin Albin Kurti. Një prej vendimeve në atë qeveri që nuk ishte e gjatë, një prej vendimeve që është marrë ishte caktimi një grupi për kujdesin dhe rregullimin e vetë kullës, aty objekti historik, por edhe me vlera të cilat i te i kalon trashëgimia kulturore apo historike. Pra,
do të veproni shpejt në këtë drejtim, në mënyrë që të paktën vitin tjetër të mos e kemi më këtë shqetësim? Mund të them pa hezitim se po, duke qenë se tashmë vetëm se ishte marrë një hap në atë drejtim. Mirë, po ju bëj dhe një pyetje, po e shfrytëzoj këtë mundësi që ju kam këtu. Tashmë ka dalë rezultati përfundimtar i zgjedhjeve, pritet të certifikimi, por që nuk ndryshon asgjë në përbërjen e kuvendit të ardhshëm, do t'ju duhen edhe të paktën 3 mandate për të krijuar qeverinë. Kur do të jenë partnerët tuaj? Po, fillimisht duhet të them se pra vendosja nuk është vetëm fituesja e zgjedhjeve, por është fituesja absolute e zgjedhjeve, duke qenë se ka 50% të votës elektoratit, ndërkaq sepse vendosja po fiton që disa zgjedhje po del e para, por këto zgjedhje janë të jashtëzakonshme për nga përmasat që kanë. Pra ndaj mund të themi pra që është arritura i referendumit të cilin e kemi thënë para fushatës, gjatë fushatës dhe mund të konfirmojmë tani pas certifikimit të rezultatit zgjedhor. Aktualisht ne kemi vendosja ka 58 mandate dhe jemi pra në, me shumë lehtësi mund të formojmë qeverinë shumë shpejt. Pra, me që na duhen vetëm 3 mandate, është tashmë e lehtë duke qenë se nuk na duhen shumë, dhe ne kemi bashkëpunim, pavarësisht nevojës numrave dhe ashtu, me pakicat jo sirme, sirve, po me minoritetet, kështu që do të jetë e lehtë edhe zgjedhja formale e qeverisë, e cila tashmë veç se ka marrë besimin shumë të madhë popullor. Keni marrë një besim shumë të madhë, një rezultat historik në Kosovë, por bashkë me këtë, besoj jeni dëdishëm që keni marrë dhe një përgjegjësi shumë të madhe, pritshmëri shumë të madhe nga qytetarët e Kosovës. A i trëmbeni kësaj, duke qënë se situata, pandemia, situata ekonomike, ka shumë sfida për para? Natyrisht, ne jemi të vëdishëm për gjendjen në të cilën ndodhet populli i Kosovës, të gjendjen në të cilën ndodhet vetë Kosova. Kështu që kjo nuk na bën të hidhemi prej gëzimit, por natyrisht nuk na heq gëzimin që do duhet të intervenojmë sa më shpejt e sa më shumë në ato të cilat Kosova ka pritur kaq vite që dikush të merret shumë seriozisht me të gjitha sferat e saj dhe është aq e nevojshme. Kjo na bën pra të gëzuar vetë nevoja dhe besimi që tashmë do të trajtohet me seriozitetin më të lartë dhe me përkushtim shumë të madhë. Vetë përkraja e madhe të regon për gjendjen në të cilën është Kosova. Janë 56% të votave të shqiptarve. Kjo të regon për nevojen për ndryshim të madhe. Është pra një form thirje aq e madhe në form brohoritje për ndërhyrje sa më të shpejt e regulim të gjendjes e mundësisht një transformim i krejtësishëm i situatës, e cila nuk do të jetë absolutisht e lehtë dhe ne jemi të vetëdijshëm për këtë, por sa më shpejt që të fillojmë është aq më mirë dhe vetëvendosja është pra do të qeverisë asisoj që fillon punën prej ditës së parë e jo siç kemi parë deri më tani që lihen vetëm në prag të zgjedhjeve disa sanime të vogla të bëhen. Ju falenderoj shumë zonja Kurti dhe ju uroj suksese në krijimin e qeverisë dhe në sfida që keni përpara. Ju falenderoj edhe ju shumë, punë të mbarë.